është përmbyllur pas një maratone aktivitetesh java e lëviz shmëris. Ajo përmbyll në ditën pa makina, ku morën pjesë dhjetra qytetarë të rinj dhe të reja, deri tek vogëlushet e kopshteve. Drejtuesi e komandje Mirsad Basha, tha se këto aktivitete advokojnë lëvizjen e shëndechme në këmbim me mjedisin e pastër. A i fajsoj bashkin Shkodër e cila as nuk ju bashkua aktiviteteve, por as nuk ndaloj të pak të një orë të vetë me qarkullimin e mjeteve si që ndolë kudo në botë. Është ditës finale pa makina, një lëvizje masive që bëhet nëpër qytetet e Europës me biçikleta. Ne kena bërë këtë nisëm edhe në Shkodër, janë bashku shumë aktivista, shkolla, institucione. Edhe është person që advokojmë sa më tepër, po kanë tregojmë edhe shembull në mirë që me ta marrë Shkodra qyteti i biçikletave, por që ne vazhdojmë traditën dhe na mëruaj traditën. Problemi më i madh, kena thënë që popullsia në Shkodër është u rrit, kam rrit edhe makinën, po ideja që duhet me advokuar sa më shumë për kursitë e biçikletave, duhet të bëj sa më shumë politika për kursitë e biçikletave, lëvizshmërinë çdo gjë tjetër. Ne dia kena dalë për lirimin e kursisë të biçikletave, me ata mesazhet tona, është një problematikë shumë e madhe, pse më shumë përveç institucionit duhet edhe vetë një kulturë sa më e madhe që mos e bllokojë kursitë e biçikletave. Po tjetër, pra duhet një bashkë për me bllokuar rrugën. Ne as nisma jonë që mund të bllokojmë vetëm rrugën tonë. Pjesë e gjithë aktiviteteve për gjatë gjithë javës ishte dhe administrata e zonave të mbrojtura. Zonat e mbrojtura nga bashku ksa nisme qysh në ditën e sajt parë, ditën e shtunit që vazhdoi me mjellën e fidanëve të pish në malin Tarabosht, edhe sot ditën e fundit gjatë tan kësaj jave ka pas aktivitete të larmishme në zonat e mbrojtura dhe vetëm ku ne kena kanë aty me aktivitetet e komandjes. Në këtë ditë këta të rinj dhanë shëmbullin se duhet të jemi më miqësor me mjedisin, të shmangim makina duke përdorur më shumë biçikleta dhe duke bërë ecje në këmbë aty ku mundemi.